Mirë se vini në emisionin Burra dhe Gra që transmetohet këtu në televizionin Dugagjini, çdo të hënë, martë, mërkur dhe të ejte, ora 20:00, ndërsa emisioni shkon si tërsi ditëve të shtune. Mirë se vjen Mirlinda. Natësi, si gjithmonë. Ylli mirë se vjen. Mirë se gjejmë, Lajm. Edhe në Stockholm e kemi në lidhje përmes WhatsApp-it kolegun tim Shqyri Sejdia, shyq si je, a je mirë, që shna koha në Suedi atje? Përshëndetje dhe juve, koha sot është shumë mirë, është me diell, është ngrohtë, por jo as ngrohtë sa në Kosovë, por ti e di që 25 gradëshi i Suedis është gati sikur 35 gradëshi në Kosovë. Sakt, atje interesant Suedi, Mirlin, një birë me pitë me rgjume, se ajri lagësht, dhe në këto pesa dush kur s'munësh me flajt. Apo i përshëndesim njerë sponsorët dhe po vazhdojmë një temë shumë interesante që lidhet me Suedin, po pastaj dhosh zoti që e bojmë kështu edhe si fest, ose jo, e bojmë si traditë edhe në Kosovë. Po. Fillimisht, falenderimit shkojnë për ujën miras, falenderit shumë që jeni me neve, parfumeria Piano, Automita edhe lagja Washington të në Prishtinë, shumë falenderit që jeni me neve. Sot e kam përzgjedh një temë që lidhet me Suedin. Suedi është një farë tradite, po thuj se mbi 60 vjeçare, që fëmijët hanë akullore, ëmbëlsira, vetëm ditëve të shtume. Ne kanë ndalume, po thuaj se ditëve tjera. Po, jo të ndalume, po edukatë dhe fëmijët nuk hajnë. Është tradit e ati vendi. Po, tradit prej të hanës e deri të shtunën nuk hanë, edhe shëndeti i dhamve në Suedin popullat është maksimal. Pastaj shteti suedez deri në moshën 18-19 vjeçare, çdo shërbim dentar e ka falas. Ti nuk i qënë te stomatologu fëmijët, të vjen thirrja në mail, thot që me këtë datë do të më pru fëmijët me bo kontrollin e dhamve. Të ne problemin më të madh e kemi problemin me dhamë për fat të keq. Që cili për neve kemi pas probleme me dhamë qysh fëmijë, edhe kjo ka ndiku për faktin që kemi ngrënë ëmbëlsira më shumë sa që është dashur, që është shumë e logjikshme. Gjatë emisionit do flasim edhe për një fenomen të çuditshëm e të rrezikshëm që për shembull jashtë ta sherojnë dhamin, ndërsa këtu dëgjoj prej plot njerëzve që mujnë mrena një dite kanë ndodhur ja kanë hjek njerit 20 dhamë. Atë nuk ka këto as në farë kovaçi të na. Edhe ka qenë është atë dëshira ati personi, po sa të që është dëshira ati personi, ty nuk lejohet absolutisht me hjek dhëmë dhe me bonit diçka. Ka dhe dëshire personave me vron njerëz, pa njeri shkon në burg, por në rastin e tillë. Pas ndalume para punës edhe pse është tran atë punë, unë mendoj që nëse i ka dhëmt të shëndetshëm normalisht, edhe nëse nuk ka nevojë absolutisht me ndreq, veç psa e ka një dëshirë të vetën personale, absolutisht nuk i lejohet doktorët me boni gjatë tillë. Po të ne po e bojnë këtë gjë. Edhe mjeku do të më tregu pacientit që memoria njeriu të varet drejt për drejt me dhamë. Që se ty t'i shkullin nëmë të le që na pjesa dërmus ashtu kështu s'kena memorje, po dhe qatë pak memorje tani t'a shduken. Shyqa, mundesh me na spjegu pak për këtë traditën suedeze që të futemi në temë pastaj ne? Si që theksove edhe ti me lajmë historia e kësaj tradite të njohur në Suedi, që në original quhet si lërdas gudis, që i bie sheqerkat e të shtunave, ka pra një histori mbi 60 vjeçare. Në vitet 1950, në një burg në qytetin jugor të Suedis në Lund, autoritetet mjekësore dëshironin të bënin një testim të personave të cilët përdorin sheqerkat një herë në ditë apo ditë dhe të atyre që përdornin sheqerkat vetëm një herë në javë. Pas një studimi 6 mujor, kishin vërejtur që personat të cilët përdornin sheqerkat të koncentruar, do thotë që përdornin vetëm një herë në javë, kishin dëmtime më të vogla të gdhëmbët në krahasim me personat që përdornin për çdo ditë.
Dhe në vitin 1960, fillimet e viteve 1960, tani që është e njohur këtu Social Styrelsen, do thot Departamenti për Shëndetin Publik, vendosi që të rekomandoj qytetarët dhe prindrit me fëmijë që sheqerka t'i përdorin vetëm një herë në javë. Dhe duke pas parasysh që pjesa dërmuese gjatë javës punonin, ndërkaq gjatë weekendit, do të gjatë fundjavëve, ishin më tepër me fëmijë dhe kishin mundësi të shoqërohen më shumë me fëmijë, e lanë që kjo të jetë një ditë e shtunë. Dhe që nga atëherë, do të nga fillimet e viteve 1960, është bërë traditë që prindrit t'u japin fëmijëve sheqerka vetëm një herë në javë dhe atë ditën e shtunë, në ditën kur kanë pushim dhe mund ta kalojnë një fundjavë së bashku me prindër dhe kjo gjë është vërtet se ka vërtet pozitivitete të mëdha në ruajtjen e shëndetit të dhëmbëve, siç thatë ju, sepse sheqeri dihet më. Nuk flas si ekspert këtu për shkak të kariesin dhe dëmtimet të tjera në mukozën e gojës dhe të dhëmbëve. Dhe ti ke parasysh, ndoshta gjenerata e re nuk e mban mend, por sheqerkat edhe tek ne shqiptarët kanë qenë diçka e rrallë në vitet e kaluara. Nënat tona, baballarët tonë i mbanin në një senduk mbyllur ose në një dokapak në oda i mbanin mbyllur, vetëm ndonjë mysafir kur vinte ndonjëherë dhe përdorishin sheqerkat. Më vonë pastaj filluan ata që mbajnë mend, ishin disa sheqerka që i qunim si lareca, do të ishin me vija të larme, i kishim qef, nuk tregonim kujdes, ata që kishin mundësi mund të hanin për çdo ditë etj. Por është e rëndësishme të thuhet gjithashtu që në Suedi në vitet 50-60 çmimi i sheqerkave ishte shumë i lartë. Dhe jo të gjithë përdonin sheqerka, do të karamele etj. Një paku e vogël kishte çmime marramendse për atë kohë. Më vonë lindën prodhues të ndryshëm, të cilët e shfrytzuan këtë mundësi që quhen sheqerkat e të shtunave dhe filluan të prodhojnë lloje të ndryshme të sheqerkave dhe një pjesë prej tyre përfshin bizneset dhe supermarketet duke hapur kënde të posaçme që të mos vlen sheqerka të paketuara, por të jenë të hapura ku konsumatori mund të mbledhte dhe të zgjidhte llojin e sheqerkave dhe të mbushnin ato qeset me sheqerka nga më të ndryshmet. U kanë vu edhe emra nga më të ndryshëm. Kjo është pak a shumë aja historia e kësaj tradite suedeze në përdorimin e sheqerkave që këtu quhen si lërdagsgodis apo sheqerkat e të shtunave. Po, Mirlinda, si po duket kjo histori? Unë veç kisha dashur. Po traditë e mirë. Si në shaka me thonë shoqëriut që nëse kish pas mundësi pak me u largu pe kamerës që është shumë afër dhe po dojna me pa komplet shoqërinë. Okej. Nëse bën. Ashtë po ata regjia... Tash është shumë a mirë. Ma komplet është pak problem, por ja, kaq. Po kemi dëshirë na me pa një vëlla musliman që e kemi atje. Po. Musliman apo krishterë që ato që t'jep një vëlla tonin. Mos e përzita shpem, sepse... Jo, përziva, po e përmisova gabimin tim. Faleminderit shumë. Tash është në rregull. Flasim për katolicizëm, muslimanizëm, budizëm e tjera. Tash po duket shumë a mirë që përgëzojmë. Faleminderit edhe juve dukeni mirë. Faleminderit shumë. Si pju duket kjo, kur jemi të kjo traditë, më të vërtet shumë e mirë, se na gjithmonë për fat keq nuk kemi pas shumë kujdesi as nga prindrit as vetë që me i rujt dhëmbët tonë, që janë shumë të shajt, unë besoj se se cili dhem për se cilin person është me të vërtet shumë e rëndësishme dhe du të me e rujt tepër shumë. Na qysh fëmijë, unë e di gjithmonë nuk kemi pas as pak kujdes, edhe kemi ngrënë ëmbëlsira, sheqerka, karamela, gjithë këto gjona, ndoshta edhe me mas të tepruar, më shumë se sa që është dashur, pa arsye se normal se cili fëmijë ka qef ato gjona, po një traditë shumë e mirë që me të vërtet kish pas shumë ndikim edhe në shëndetin e njerëzve këtu në Kosovë, fëmijëve edhe të rinjve edhe triturve edhe krejtve, i shkon diçka shumë e mirë.
me pas thjesht vetëm një ditë caktuar si traditë familjare, ku mbledhen edhe familjarët bashkë, për shembull qesjen e mbelësira të ndryshme, sheqerka të ndryshme edhe i sheqerka çejon, s'po kuptoj ndallim me këto krejt. Ata na që themi bombona. Bombona, si lloj karameli, kështu që janë edhe me ngjyra. Ndallimi mes mbelësirave, okay. Mirë po atje i morën fëmijët, për shembull, i qisin në Suedi në qytet. Edhe atë ditë kanë fri, ata mund me hongër akullore, baklav, çka të dojnë. Po, gjitha llojet. Se edhe tema halet e cik, edhe unë pash që Suedia, do më thonë, deri në një mosh rreth 18 vjeçare, krejt shërbime dentare për këtë fëmijët dhe të rinjët i ka, do më thonë, falas. Që është tepër sa në mirë edhe i shkon diçka shumë e mirë nëse ish praktiku edhe këtu në Kosovë. E kemi edhe në Kosovë, për shembull me fol rastin që kemi pas për Mpej kur jam kontin shkollën e mesme. Po tash veç ta tregoj si rast, ne kemi pas në atë kohë Mpej ndiqet fëmijëve u thërke, edhe mandej u kon një far ordinancë tek spitali atje larg. E di që kemi pas, nejse, bashkë krejt papageca nuk e kemi pas, ndoshta €1 është dashur me pagu edhe mu antarësu, dhe do më thonë shërbimet i ke pas perfekte, bile nëse zgabojnë atë kohë, ka qenë një turke edhe një slovene, nëse nuk jam gabim, që vishin prej jashtit edhe i lejshin terminet gjithmonë të premteve ose të shtunëve, edhe ne si shoqëri u mobilizojshim së bashku dhe shkojshim kur kishim nevojë. Ama i ka qenë kontrol për shëndetin e përgjithshëm? Jo, ka qenë vetëm për dhëm. Jo, vetëm për dhëm ka qenë kjo pjesë. Edhe po tash nuk dia a praktikohet ala apo jo pi shkollave të mesme ose fillore, vetëm në atë kohë mbaj mendun. Sa i përket kësaj tradite... Që unë në Merilinda nuk e mojnë në mend. Në spital të shtetit, ka pas raste ku ti ke mujt me pas shërbime falas, me thonë papages, po ka qenë rani shumë i gjatë, edhe ti nëse ke pas një urgjencë me dhem, ti nuk ke pas luftin, as luksin që me prit, me tarë të rani ndoshta 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj, se ka qenë gjithmonë randi shumë i gjatë. Edhe ti normal që ki vazhdu të një ordinancë private që u dasht me pagu. Do më thonë nuk e ki pas gjithmonë atë komoditetin që ti e ki pas sigurt nëse dën me pas kujdes dentar e ki pas falas për shtetit. Ka qenë spitali shtetit në pejnë këtë rast prej cilët vend jemi ne, që ti e ki pas mundësir me shku edhe ki përfitu shërbime gratis, po jo gjithmonë ke mujt me shku. Jo gjithmonë kemi mujt me shku, shumë e vërtet. Edhe të ne ka qenë maj menë si fëmi, mbase shyqa jo në Ronik, po unë e di në Nabri, e kemi post një Kovac që i ka cokat këto sopatat që ishin me cokat, edhe zakonisht kush kishte problem me dham, i që ishin të ky Kovaci, ta lidhë me një farë penit fort, edhe sikur me të bon, sikur me kona i farë gjelat, për një me, po javë hiq ke dhomin, edhe në të shumë të në raste, për shamull mu personalisht më ka ndodhë, vend që me ma hek dhomin e smut, ma ka hek dhomin e shnosh, edhe veç kur jo morë të shpia... Po me shëndetshme është thonë kjo. Po prapë po më dhanë dhomi, kur i na këthy atje tha jo la gabemja pas në Unë e maj men atë ko, kur kishim levizit dhombit edhe dhe keme ra, gjithmonë i lidhshim me një pen, ose për brave nëse mbajtën e derë, se lidhshim edhe e shtyshim. Dhe më thonë kjo, o konë gjithmonë. Kujna konë fëmijë edhe të bishën dhëmbët e parë, që të ndrojshen edhe me marë dhombin, edhe me fut në një copës buke edhe me gjujt në këllë në shpi. Po, që shtë o konë. Shumë kjo konë cute. Kjo konë në zashëm, një traditë. E mërë sora, ato ta bjenë. Po, edhe ta bënë sora dhomin e rritë, shtu nga më thajshën. Natën e mirë për sonte, rikthehemi nesër në mbrëmje. Thank you.